Këngëtari i njohur shqiptar Alban Ramosaj u është drejtuar së fundmi fansave të tij me një letër publike. Në këtë letër, e cila është publikuar në llogarinë e tij zyrtare në Instagram, Ramosaj shkruan se po kërkon të gjejë qetësinë e shpirtit mes rrëmujes së fundit të krijuar në botën e tij artistike. Mes fjalive të shkruara, këngëtari me origjinë nga Podujeva shkruan se ndjen përgjegjësi ndaj publikut që t'i informoj ata mbi tërheqjen e tij. Mirë po këngëtari i hitit Theje nuk ka lënë të kuptohet nëse largimi i tij është i përkohshëm apo bëhet fjalë për një dorëheqje përfundimtare. Ky është shkrimi i tij i plotë. Një letër për publikun tim të dashur të Koloseut. Gjatë jetës time, kam jetuar me filozofinë e përçafimit dhe ndjekjes së ëndrave dhe aspiratave të fëmijës së brendshëm. Autenticiteti që artistët veçanërisht muzikantët sjellin në veprat e tyre, gjithmonë ka rezonuar thellë në mua. Megjithatë kam kuptuar që pak nga pak kam kompromentuar thelbin e asaj që përshkruan unin tim artistik. Së fundmi jam ndeshur shpesh me sfidën e shprehjes autentike artistike. Ndikimet e jashtme kam pushtuar ngadalë hap pas hapi hapësirën time kreative, kështu duke fryer fort mbi flakën e qiriu që njëherë më dha motiv. Ajo që nisi si një ëndër, një pasion i palodhur, ajo që më shoqëronte nga agimi deri në perëndim, ndjej që pas gati 10 vitesh është duke u zbehur. Fusha e betejës në të cilën gjendem ka lënë fëmijën tim të brendshëm, të plagosur dhe të ndjeshëm. I gjakosur, shtrirë në krahët e mia, duke shikuar drejt syve të mi, duke përshpëritur, të lutem mund të vazhdoj ende, mund t'ja dal. Mençuria shoqëron kalimin e kohës dorë për dore, kam mësuar se të dorëzohesh në një betejë nuk është ekuivalente me humbjen e luftës, e kështu tash më di më mirë se sa të lejoj vetën të luftoj në ambiente të padrejta apo të pafavorshme. Pra është koha që unë të jem egoist në mënyrë të vetruajtjes time. Është koha të riparoj mirëqenjen time fizike dhe mendore, të pastroj shpirtin nga ndotjet që jam bërë. Megjithatë, ky vendim nuk është një vendim që mund të merja vetëm në diskrecion. Kam përgjegjësi, është një mesazh që duhet ta ndaj me ata që më kanë mbështetur mua në këtë udhtim. Mbështetja juaj e palëkundur, brohoritjet, duartrokitjet, sy tuaj vëzhgues, veshët që dëgjojnë dhe mirëbesimi i të lënurit zemrat tuaja nën influencën e penësime, më kanë mbajtur dhe për këtë, ju jam më shumë se kur mirënjohës, përgjithmonë. Për publikun tim të dashur të Koloseut, nëse do të më njihnit personalisht, ndoshta do të thonit tipike albaneske për mbylljen e këtij kapitulli me një prekje dramatike. Por ju më njihni, unë lulëzoj në botën e dramës, pasi gjej një bukuri të caktuar poetike në të. Me mirënjohje të ndjerë dhe një ndjenjë të rinovuar qëllimi, ka shkruar Alban Ramosaj.